Pas një muaj izolim nga uji, rruga që të çon në fshatin në botë të Shkodrës është bërë e kalueshme për mjetet e larta. Megjithatë, pas tërheqjes së ujit, ky fshat ngjan më shumë një kënete sesa një zonë të banuar nga rreth 200 familje. Dëmet në buqësi dhe blegtori, sektorët jetik për banorët e kësaj zone kanë rënduar më shumë gjendjen e tyre ekonomike. Ekonomia e botës është e marrur me kret. Me tëne, me jande, me blegtorie, me prodhime tjera, me zerzavate, me çdo gjë. Fahen frotore, fahen gjithat e shtatë, ikon, ty me këtë vapën me të zetin, tana, fahen, felementojnë tana me i fjallë pra. Nga ka shkat rrugët, edhe fëmija që kena rrugësh, të shatë e së batë malë më këto. Shko jetes, janë që të marojnë, bintë marojnë, tana marojnë, që këmë e bo. Drejtues të komunës Ana e Malit pojnë se humbjet janë shumë të mëdha. Ata kërkojnë nisjen e punës nga qarku për verifikimin në teren. Ndami në bëjësi, unë e kam thënë disa herë, është shumë i mall, do të krijohet komisioni. Uzdoja, si thujmë, në është shumë e vogtë, e ftoftë, sepse dresa si e më dhënë 2010, që ka kënë dami edhe shumë i mall, më ndojmë si i shalën se rrallë pakten një mohen. Banorët të cilët duket se i kanë humbur shpresat se i përket dëm shpërblimeve, bëjnë thirrje për i vënjen sa më shpejt në funksion të shkollës nëntëvjeçare, që është mbyllur prej një muaji. Fshati Obot u përmbyt dhe izolua që nga data 14 mars, pas shkarkimeve nga hidrocentralet mbi kaskadën e Drinit, por dhe rreshjeve të pandërprerat të shiut për një kohë të gjatë.